Kush është këngaj që ti e ke përjetuar dhe ka qënë në përshtatëme me gjëndjen të ndesh shpirtërora? Balada në djenja, para kësaj balade, pa më mundur. Po, është një histori e marrë për e një qiftit. E di krejt historien që ka ndodhë. Është historie vërtet? Po, është historie vërtet. Edhe e kom marrë tekstin. Po. I kom të regu një shoku tem që shumë tekste. Po. I kom thonë duhet që këtë tekst, historia është kështu. Kështu jënë da, kanë provu me u bashku, s'kanë mujtë me u bashku, mas sa kohësh, shokon diçka, e kom pas shkru me sikur skenar. Edhe tani e ka marrë, e ka përmlidhë në njërë për shembol artistike, e ka për tekstin, po, e më shkoj e kom bërë klipin në Istanbul. Videoklipi është. Kush ka që mendimi kër e kanë dëgjuar çifti të dy palët? Po, edhe nuk e kom të regu, po të regoj drejt. Nuk e ke të reguar fare? Jo, e kom këndu këngën. Do më thonë, ka një këngë shu, është historia dikuj dhe ato nuk e din. Po, ata nuk e din. Se nuk e kam fort shumë të afort, po e kom dëgju historie. Po, ndoshta qoftë se tani e ndjekin një intervistë, mund ta kuptoj shu. Po, ti nuk bën përgjegjësi. Unë jo. Ti nuk di gjë.